Përgëtimet të juaja fillojnë për mes nesh, vetura ekonomike dhe vozitje e sigurt, që nga qasti zbritjes direkt në vetur. Share Express ju mundëson të rheqen dhe këthimin e veturës në aeroport. Rentakar Share Express ofron mundësin e zgjedhjes e veturës, duke filluar nga ato ekonomike dheri të kato luksoze. Gjithashtu ne kemi një infrastruktur të shkëllqyër e cila bazohet në një shërbim 24 orë në dit. Urdhëroni tek Share Express, bëj maksimumin të ofrojmë klientëve tanë shërbimin më të mirë dhe të plotësojmë nevojat e tyre. Me të marrë me qera një makinë, ndihma 24 orë dhe 7 ditë në anë të rrugës është ofruar gjithashtu, që do të thotë në rast të ndonjë problemi teknik të makinës, juve do ju ofrohet ndihmë. Shpenzimet e këtij shërbimi tashmë janë fillimisht të përfshira në çmimin e qiras. Në çdo kohë Share Express është në shërbimin e klientëve. Gjendemi në aeroportin e Shkupit. Kontaktoni Bashkim Hoti në numrin e telefonit 0046 7078 33372 dhe në Facebook Share Express Skandinavi. Teleshikues të dashur, përshëndetje dhe mirëmbrëma, mirë se po takohemi bashkë këtu në Gjurmët, në radio e televizionin Alpse, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Falënderime pa fund të gjithëve që jeni bashkë me ne në platformat ndryshme ku Alpse pëndiqet në Republikën e Kosovës me antë Telkosit në kanalin 120, në kanalin ton zyrtar në YouTube, RTV Alpse Official dhe në RTV Alpse faqja zyrtare në Facebook. Ndërkohë duke shpresuar që sot e keni shijuar në maksimum këtë ditë, unë juftoj që tani e 60 minuta sa zgjatë Gjurmët dhe më pas edhe me minuta shtesë, ashtu si ndodhë në përndeshjet e mdha plus disa minuta, juftoj që sonte të jeni bashkë me mu dhe me tëftuarin tim. Sonte është një miki imi shumë i dashtun, është një kolegi imi, sepse bashkarisht kemi realizuar për këtë qytet emisionet nga më të bukurat, kur janë radio emisionet. Unë di shumë qka për të, por që po e lë atë që të njoftohet me shqiptarët e mi të dashur në të katër anët e globit. Zojën dhe zotrin, ai sonte nuk vjen as i gazetar, nuk vjen as i synthesizerist, nuk vjen as i këngëtar, nuk vjen as si solist, po vjen si artist, sepse të gjitha këto tituj ti ka, do të thënë, puna në radio, në televizion, më pas bashkëpunimet e tij si instrumentalist me këngëtarët më eminent të estradës mbarë shqiptare, dhe gjithashtu si këngëtar i cili tashmë ka disa single të realizuara, por që unë pata kënaqësin për herë të parë, unë i parë imagjino premierë ta dëgjoj këtu bashkë me Bajramin në studion e Alpses. Roland Mullavda me mua bashkë. Roland, mirëserdhe. Faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësi dhe nder që jam pjesë e këtij emisioni në radio televizionin Alpse. Faleminderit shumë. Si je? Mirë, faleminderit, mirë, faleminderit. Ke emocione? Emocion ndoshta pak po, se ka kaluar një kohë gjatë që nuk kam qenë pjesë e intervistave, pjesë e mediave, por prapë kur e di se kam gazetar përballë një koleg, një mik, që rrugtimin e parë që si gazetar kam fillu bashkë me të, edhe është ndjerë kënaqësi, faleminderit shumë. Kur të pyta për emocione, sepse ti ke qëndruar zakonisht në anën tjetër, do me thënë ke qenë ti aji që ke pyetur, që ke marrë intervista, dhe e ndjen pak të vështirë që duhet me mund përgjigj ose... është e vështirë, kur të pyta dikush që din shumë qka për ty. Po, të njëjtën anë do të mundohem që sonte të jem sa më i sinqert edhe për ju edhe për gjithë teleshikues të Alpse-s dhe emisionit Gjurmët. Ndoshta do të jetë një për intervistat që nuk e kom bën asherë. Unë e di dhe nuk dyshoj në të, ndërkohë që i përshëndes të gjithë miqtanë të cilët tashmë kanë nisë me reagu edhe me shkrimet e tyre. Faleminderit nga zemra, pastaj do kthehemi me ju bashkë.
Kush është në fakt Rolandi? Më fol pak për familjen tënde, për zhvillimin tënd, qoftë ai arsimor, po qoftë edhe ai akademik, domethënë hapat e parë unë i di në Radio Start, një pllom për mitok, shumë i ëmbël ashtu dhe unë diktoj një zë tmerrsisht fonik dhe thash ok ti e ke vendin këtu. Po më fol pak si është në çfarë procesi është realizuar kjo rritja jote? Jam rrit në Rovec, ku dhe jam lind për një familje artistësh, muzikant, këngëtare, solist. Kam kalu një fëmijëri të mirë, si fëmijë kam qenë i gjallë shumë, kam pas dëshirë me provu gjithçka, edhe me e gjithë vetën aty ku e ndjej më së shumti. Po për fartë mire kom gjithë vetën në shumë drejtime, edhe jam rrit, jam kultivu me një fjallë, duke mësu gjithmonë sa më shumë për drejtime që i kam zhjell. Sot jam krenar që spari vi prej Ravecit, është një vend punëtor. Një vend ku generata e në rritë me kulturë maksimale, si për artin, si për kulturën, si për punën, si për gjithë shka tjetër. Edhe kam përfundu shkollën fillore, shkollën e mesme në Ravec, kam vazhdu studimet Prishtinë, kam përfundu fakultetin e gazetarisë. Edhe muzika, kështu. Po, ndërkohë që kur jemi tek intelektualet, tek familje e Rolandit, unë sonte me mburje, krenari me shumë dashni, dua me përshëndet profën tem të dashur Jonuzin, Jonuz Mullavda, i cili ishte, të themi bashk me të ndjerin Faik Sylka nga të parët që tek morisi ka pa elementet e talentit, këndimit, të asaj këngë të bukur qytetare. Biles, kam realizuar një këngë ku për të themi aranzhmanin, falenderoj jashtë mase, Ravec o vendi bukur, është pikrisht Jonuzi që e ka realizu dhe ne e kemi interpretu vitet 2000-2002, ose para luftës ka qenë kjo me të ndjerin Abdullah Bugari, që mos gaboj të këdata, po edhe unë kam shumë emocione kur kam këtu bashkë miqtë mi. Dhe më thënë, kjo pjesa e gazetarisë, ti shkove pak si trup, më fol për emocione tani në këtë ko, për atë fillimin tënd në Radio Start, si ishte, si e prites? Si një fëmijë që kam qenë, për mu ka qenë diçka shumë e madhe kur kam fillu punën në Radio Start, edhe atë ko, edhe tash, edhe gjithmonë, zoni jytë ka qenë një hunë në komunën tonë, edhe sa edhe ma larkë se Raveci, edhe ka qenë emocioni pa përshkrushëm me punu me një radio me Morisi, na që të njojmë si Morisi. Aty ka marrë hapat e para si gazetar i radios. Ti më shumë e ke pas pjesën e tereni, do me thënë ke hullum tu këto intervista që i kishim, do me thënë si korespondente këto lojgjëra. Prej aty kam fillu hapat e parë, pas taj kam vazhdu në Prishtinë, kam punu në për televizionet ndryshme, që nështë adhe janë shumë e i përmend, po kam punu, e kam zhvillu vetën në atë aspektin e gazetarisë që sëtë me kom pak më profesional. Edhe po shpresoj, pas një pauze që kom bo shoku që edhe muzika, kom bo pauze pak si gjatë, po shpresoj që shumë shpet kam do kyqë prapë me ne media, edhe me zhvillu andra të halon më tepër. Po, ndërkohë që ndalojmë pikrisht tek muzikë, unë thashti je mjeshtër, kur është sinti, si dhe pse pikrisht kjo instrument? Si filloj i kyru këtim realisht, kur është arti, kur është muzika në pyetje? Po, e cej ka do ma erët, më familiarisht jemi familje muzikantës. Tu fillu prej babit, të agjallartemi, edhe shumë rasisht me të regu drejta shas vetë nuk e di që shë jam bo muzikanta. Kur e kem pas, jo imponim me një fjallë, po non-stop e kena pas në kry pjesën muzika, jo babi, agja, kemi qenë të fokusum të ajo pjesë. Ko pas kohë, normalisht të punu, me përkushtim shumë të madhë, kom arrit që me u bo një muzikantë. Spo e caktoj kujtek. Të pyta në lidhe me këtë pjesë për arsye se babi është një mjeshtër i harmonikës.
Domethënë, kishte nga pak ato imponime ta marrësh këtë instrument, sepse muzika ka klarinetin, ka kitarën, ka violinën, ka pianon, ka instrumentet të tjera. Pse pikrisht ky, ajo më intereson, pse pikrisht sinti për shkak? Vetë vetiu, nështë pse kam qenë i rrethumb prej këtyre instrumenteve, prej sintit, prej harmonikës, edhe pse kanë qenë edhe gitarët edhe gjona tjera kanë qenë në përshpi, po ndoshta kom gjetë ma letë vetën atë pjesë, e kam pas ma ofër. A ishte edhe ajo pjesë që ndoshta me këtë, të themi, me këtë instrument ke mundur, ashtu si edhe e ke bërë, realisht, a zhvidosh vetën edhe si solist, s'ke nevoj për dëmëdhen? Normale, është ajo se... Për të riso ke bazë të muzikës, normale që pas taj pjesë tjera të muzikës vinë vetë. Tash në bazën e kam marë prej babit, edhe kam zhvillu ko pas kohë me këngëtarë, po edhe vetë. Edhe më pas, mirë, po ndaloj të shqiptarë të mi të dashur të cilët po na shkruajnë, Banush Krasniqi, përshëndetje me Zahir dhe shokun Bajram, falemderit Banush, përshëndetje për zemërt nga unë, Bajrami, po edhe Rolandi, të falenderoj edhe për atë mikpritjen atë ditë të mrekullueshme në Ratkoc, kur ishte aksioni i Durimit të Gjakut. Fatmir, falemderit shumë, Loki Delia po na përshëndet, edhe unë si vendas ju përshëndes të dyve dhe ju uroj festën e pavarësis, falemderit të Zotë Agim, përshëndetje Lutfia Cena, përshëndetje për zemërt edhe për ju, përshëndetje të dyve sukses Rolandit, Durata Kelmendi, faleminderit shumë, thot ju përshëndes nga Kanada, vendas të mi të mrekulueshëm si gjithmonë, jam rrit me zanin tuaj. Faleminderit shumë, përshëndetje Kanada, përshëndetje Fitora. Si nisi ky rrugtim kur janë bashkëpunimet si instrumentalist? Unë thash ke qenë pjesë të themi të orkestrave me këngëtare më eminente dhe një kohë të gjatë e ke patur një bashkëpunim të ngushtë me një këngëtar nga Gjilani, nëse nuk gaboj, Ferizaj? Jo, fillimisht kur kam shkuar studime në Prishtinë, nuk kom pas rreth shoqërisë, sidomos pjesës muzikës. Po falë vlau që ka qenë para meje atje, me shoqnin e ti kam punu një kod gjatë me Betim Ali Hajdarit. Betim Ali Hajdarit? I Stogu. Po është jetën Prishtin. A, jetën Prishtin. Betimin kam punu 4 vitet e para, kur kam shku në Prishtin, atje kam fillu edhe me kriju rrethin shoqnin edhe me fillu me u zhvillu muzikalisht. Dhe sa gjati kjo 4 vite? 4 vite... Ofër 4 vite besoj, të është më kujtohet bashkësak, po ofër 4 vite besoj që kam qenë pjesë standarde Betim Ali Hajdarit. Dhe ky bashkëpunim është stopuar, është ndërprerë? Po, për fatë mirë, na jemi shokë shumë të mirë, jemi misë shumë të mirë, por biznesin punën profesionale, normalisht e cili kërkon ma tepër e ma tepër prej jetës ti, edhe unë kam pas dëshirë edhe Betimi normal, ka pas dëshirë me kalu me një kapitull tjetër, unë me një kapitull tjetër dhe me gjithë vetën se cili. Këto, kur jemi të kjo pjesë, dhe me thënë të bashkëpunimit, e përmende këtë pjesën kapitull dhe i ri, a është kjo egoja për të arirë maja që edhe ti vetë mu zhvillu pak më profesionalisht edhe a i vetë, apo është konflikt interesi? Dhe me thënë, unë e di që ka mundësi më shumë, të këpjesa e pagesës, mund tjetë kjo ndarja e kolacit jo proporcionalisht edhe këtu dela i ngërqi? Mundë me thoni përqindje e madhe grupeve orkestrave që kanë punu me vitës bashku, ka pas probleme tila, puna pagesa, jo anë, po të unë dhe Betimi nuk ka qenë pytje pagesas, nuk ka qenë pytje interes dika tjetër më mirë se me këto, po kemi pas dëshirë me u zhvillu dytë se... Unë e kam pas ambicje tjera, a i ka pas ambicje tjera. Atë ko që kemi punu bashku, ko një prej kove matë mira që në kam qiju në Prishtin shumë, edhe hapat e mi të parë në Prishtin me muzika në gjemë me Betimin, që mbetët pjesa maj mire jetës, dhe së diskutuat ajo. Pa tjetër. Bashkëpunimet e para janë si dashnit e para, nuk harrojnë, ha? Ashtu diqka. Okej. Përshëndetje me Zahir dhe Roland, e mërdha faleminderit shumë.
Përshëndetje familja Zlanoga, faleminderit që jeni bashkë me ne. Jehona thot ju përshëndes nga Podujeva, jeni shumë të mirë. Faleminderit Podujeva, ju përshëndesim edhe ne. Dhe pas, si ka qenë ky rrugtim? Ka qenë dafina e dyta apo janë të tjerë bashkëpunime? Të cilat unë ndoshta nuk i di. Fillimisht po duam të përshëndesim gjithë shikuesit e ju që po shkruajnë edhe që po na shikojnë këto momente. Pas si e kam përfundu bashkëpunimin me Betimin, kam fillu bashkëpunim me Dafina Dautin. Edhe me Dafinan është viti 4, edhe me të viti 4 të si 5, ne jemi bashkë prapë, vazhdojmë me punu bashkë. Edhe me Dafinan, normalisht të më kanë dimu pjesa e emrit soj më kanë dimu shumë. Edhe mi ka hopë dyrtë, edhe aty ku i kam pasë në dyllën po ma heret. Po më janë hapë shumë dyrë pas bashkëpunimit me të. Kam fillu me kriju identitet muzikalisht, identitet të... Të bësh emër në estrat, po, kuptohet. Po. Kure përmende këtë pjesën në më kanë dimu, pse vazhdon të jesh modest? Pse nuk thu, okej, okay, unë kam bashkëpunu me Dafinën, po talenti im, si them, ai apetiti im, që të punoj shumë e më shumë, unë e di që ti je një punëtor detajist dhe në këtë pjesë, pse vazhdon të jesh kaq modest? Gjithmonë jam falendërues njerëzve që ma zgjatin dorën, pavarësisht talentit tim, pavarësisht përvojës time, pavarësisht profesionalizmit tim, unë jam falendërues aty në njerëzve që ma kanë zgjatë dorën. Për kundrazi, duhet marrë parasysh konkurencën e madhe të muzikantave, si janë Kosovë. Tash mos thëm çdo ditë tash. Patjetër, patjetër. Me marr parasysh konkurrencën e madhe është bëhet e vështirë me depërtu në strad. Në strad është sa është e mirë është edhe vështirë. Pra vazhdon të jetë, të themi, vazhdon të jetë problem ai rasti, ë, shumë talenta janë djegur pikrisht për këtë pamundësi që të shfaqen në skenë. Për artista, sidomos muzikant, tani dështim është kogja i zor shumë me u rikthy. Po foli për pjesën e muzikës. Unë e kom pas fatin e madh shumë që kam punu shumë, pavarësisht profesionalizmit, pavarësisht punës, unë kom vazhdu me punu edhe nuk jam dalë asnjëherë. Kom lyp gjithmonë ma shumë prej vetës. Edhe jam shumë falenderues pari ndaj Zotit që më ka dhënë vullnetin e madh me punu edhe mos më dalë. Përshëndetje gjithë shqiptarëve, suksese. Faleminderit Eugen, përshëndetje Tirana, është një super gazetar, është një miki imi, është një miki i Radio Televizionit Alpse në fakt, të cilin unë jam i sigurt, nuk jam i sigurt, por që besoj shumë që ta kam në këtë studio, në një të armë të afërt. E përshëndes Rolandin i cili ka dhënë një kontribut në zhvidimin e jetës kulturore në Raovec, si valtar në shoqëri kulturo-artistike Raovec, si respekt Roli. Fatos, përshëndetje, faleminderit edhe ty për gjithë çfarë ke bërë dhe vazhdon të bësh për këtë qytet dhe për këta të rinj. Nuk e pas na ditë këtë pjesën e valtarës, valzimit në fakt. Kjo punë i ka... Përshëndes Fatosin shumë faleminderit, i ka ofër 8 ose 10 vite, kam qenë pjesë e shoqërisë kulturo-artistike të Raovecit për një periudhë prej 6 vitesh, kam qenë valtar, edhe bashkë po mungon ajo pjesë, ajo kohë, kemi marrë pjesë në për shumë festivalit në ndryshme, jemi mundu me përfaqësu komunën tonë, në njërën sa më të mirë të mundshme, i falenderoj shumë Fatosin, ka bu një punë të jashtëzakonshme me neve, edhe i përshëndes gjithë ata ish valtar kolegë që kemi pas ma herët në SHK, edhe gjithmonë kontributi për qytetin nuk është bëllë asnjëherë. Do flasim pak më vonë për këtë pjesë. Fatmir Cena, përshëndetje për artistin më të mirë nga Raoveci, falenderit Fatmir, të përshëndes shumë. E përmendëm Betimin, e përmendëm Dafinën. Këto raporte janë zbehur, ti the ne jemi shok, vazhdojmë të jemi miq, por ajo miqësi është si përfaqësore apo pa konflikte të themi? Jo. Unë e kam princip për ditëshëm jetë, pavarësisht nëse nuk shkon biznesi, atëherë nuk e përzi shoqënin. Me Betimin jam
Shumë shok, kam respekt shumë të madhë për atë të dhësh këngëtar, shumë i zoti. Normal, na kemi shoqni, qysh kemi pas gjithmonë, prej ditës parë, deri sot, na kemi shoqni shumë të mirë, takohemi bashkë, krim bashkë, ndoshta na bjen edhe muzikë me bu bashkë, prapë se prapë, jashta, por tash e cile, kemi kriju obligime tona familjare, e kemi punën, e kemi nda, por shoqni kemi gjithmonë pas, një konflikt parë. Pa. Zoti Arben Said i thot përshëndetje nga Kumanova, faleminderit Kumanova, përshëndetje. Shumë e bukur kjo Kumanova, shumë e mirë si qytet, unë kam patur knacin ta shijoj paksa deri në Likov, dhe me thënë gjitha të pjesën me miqtë mi kuptohet. Edhe unë përshëndes shumë Arbenin, Kumanovën e kemi miqtë shumë të mirë, falenderoj shumë, kanë qenë edhe në Ravec para diso dite. Janë edhe mikpritëse Kumanovar, duhet mi përgëzu. Kjo familje është jashtë të përshme. Arbenit i thomë, kur t'jesh ka Ravec i ka Kosova, doku. Arbeni është e pa mundër ma në Kosovë, mësë ma në Ravec. E ka të pa mundër. E pse unë nuk e kam pa? Na jemi të lidhëm familjarisht në Arbenin, me familjen Saitit Kumanovës, të Urizares të Kumanovës. Jemi të lidhëm familjarisht edhe para disa dite kemi pasë edhe mysafir në shpi. Edhe janë i familjarës dhe kërshme, po du me e cek pak. Gjatë kohës luftës, kemi pasik, plej Ravecit, familja Saiti ka hapë dyrt për neve si familje. Dhe me këtë rast, gjithë Kumanovën e përshëndes, Slupçanin e përshëndes, pëse atje kam vërtet disa miqë të devoqëm, si ti që e ke familjen Saiti, po që mos të banalizojmë të bëjmë urime dhe përshëndetjet, po ja blenë, sepse Kumanovarët kanë qenë ata që na i kanë hapur dyert dhe zemrat e tyre, sofrat e tyre, falenderit nga zemra. Ju përshëndes, kaloni mirë, Rëtëvalbë se e përshëndet ma Rolandin, Fatmir Hoti, ta përshëndeta. Falenderit. E di pse pyta, këtë pytje, dhe më thënë Betimi Dafina, me të dëgjuare kam që në estrad nuk ka mitësi kualitative. E gjitha është si përfacore, sepse interesi, sepse tash në botën moderne, këtë, dhe më dhenë, rjetizim, Facebook, like-u, këto live, këto gjana. A ka mitësi e pastër, e ndershme, e sinqert në estrad? Ndo shta jo në 100%, ndo shta jo në 100%. Po një përqindje madhe, me sa unë e kam arrit me pa, një përqindje madhe, po më do këtë shumë shushni e sinqert. Ta është ndoshta njeri nuk mund është me kështu për balë kër e kejnë, ndoshta të shumë okej, gjithë s'ka në regull, po... Po gjelozia ka? Po gjelozi, ajo është e tepërt. Ajo është e tepërt? Ajo është e tepërt. Ja është dhe normali është ajo. Dhe kur jemi të kjo gjelozia, ku shkë më tepër gjelozon? Meshkujt, meshkujt, apo femrat, femrat, apo e kundër të? Jo, ka raste. Normalisht, femrat jenë pak më problematike të kjo pjesë, po foli për estratën. Kanë ato gjeloziat e veta, unë i bune flokët më mira, jesë i bune, ajo me mitë i mua, po kuptën. Te meshkujt, prapë se prapë është një falzbutje. Po të femnat është, ko gja shumë në kom pasë raste me qëllu në ato ambijente tila, po është edhe pak befasuse. Nuk e kuptoj aji se cilje ka risku në vetë, po edhe pa gjelozi nuk shkon, pa intrigat vogla, pa ngacmimet vogla, së mund është me i thonë e stratë. Mirë po, është interesante dhe ne që meremi me media, dhe më thënë konkretisht unë në televizion, nuk arrita konceptoj kur një vajzë këngëtare, e shef një vajzë këngëtare tjetër dhe thot, shtriga keqe e këqyre më ka imitu mu, vetë lacit mija i ka bo. Dhe më dhenë, copy past, kjo puna pak si shumë imt, dhe më dhenë në detaje, e egzageruar. Mu më ka rrë rrasë shumë për koncerte, në sezon të verës, kër e këshim koncerte, e këshim këngëtare të ndryshëm, pjesë marës aty, edhe prej shikimit njeri kuptohet, shikimi i shtremt, ose një imitim ose diçka e vogël, por të na është për hapë shumë. Po foli për estradën në Kosovë, është për hapë shumë kjo gjelozia, dhe i sa po kalën edhe dhe i më banalitet. Po s'po foli për gjeneratat e vjetra, po foli për këngëtar të ri, gjeneratat e reja. Ka aspekti popullor, po du mundale aty pak, të muzika popullore janë matë pak ta këto gjana. Muzika matë bavitse, këto matë gjalla që janë pak, direkt kanë ato kacafytjet e veta, ato problemet e veta. Për kualitetin e muzikës do flasim në
fakt për estradën do flasim pak më vonë. Përshëndetje për Olandin, artistin të madh nga Rauveci, respekt, Hidajet Haxhi Mustafa, faleminderit shumë, përshëndetje edhe juve. Momentalisht me kë bashkëpunon, ku je, ku qëndron? Momentalisht jam instrumentalist i këngëtarës Loreta Kaçkalori. Një pjesë të sezonës jam me të, një pjesë të sezonës jam me Dafina Dautin edhe me Ana Kabashin. Po mos me harru me Seke dhe dy djemë kolegët mi që janë në bashkëvendas të komunës Rauvecit, është Arnor Berisha dhe Betim Krasnici, cilët edhe një pjesë datave të sezonë i kam me ta. E bashkëpunim me ta, ndoshta është viti dytë, me Betimin më karo pak ma gjatë edhe me Arnorin, edhe janë nga komuna jonë. Por si vjet i kam do pak me ato i kam do datat që mos më konë veç me një këngëtar. Ndërkohë që te këto datat, sa, sepse të jesh artisti Lorit, të jesh artisti Dafinës, në fakt më falë, përcjedhës ose pa. Instrumentalist ose orkestra, sa ka mirëkuptim nga vetë këngëtarët? Ne, për shembull, që jemi pjesë e televizionit, është e pamundur të jeshim mirëkuptuar që në dy mediume të kundërta të përfaqësosh. Ndërkohë që ti përfaqëson, supozojmë, gjatë ditës Lorin dhe gjatë natës Dafinën, ka mirëkuptim në këtë mes? Po, pa tjetër, kjo krejt varet prej instrumentalistit. Unë, shembull, Lori, përqindjen më të madhe të dasmëve e ka në Maqedoni. Dafina e ka në Kosovë, Ana Kabashi zakonisht është angazhuar me diskoteka, por për mos më ardhej të keq kuptimi, unë e pregadis se bëj një llogaritje fillimisht. Do të thotë një lloj skenari. Po, po, një lloj skenari para se me bashkëpunu me dikën. Përshëndetje me Zahir për juve, për mysafirin suksese, Florim Hoxha, faleminderit shumë, Florim, përshëndetje edhe për juve familjarisht. Thot, ju përshëndes për zemërsisht nga Linci, të mrekullueshëm si gjithmonë, edhe artisti t'i uroj shumë shëndet, Rezarta, faleminderit shumë. Faleminderit. Ndërkohë që para se të shkoj tek ajo pjesa e televizionit, dua të ndaloj tek instrumentit të cilin ti e zotron. Ke provuar edhe të realizosh këngë dhe këtë ke arritur, më thënë si kantautor, një këngë, një single. Si ishte kjo sfidë? Sa e ndar i kënaqur me këtë pjesë? Është pjesa që unë e du më shumëti. Kompozimi muzikës, i këngëve, i tekseve të këngës, unë i bëj me gjithë shpirt. Normalisht muzikën kompleta jo, po kam bu shumë demo, shumë këngë, shumë tekse të këngëve, edhe po shpresoj që brenda këtij viti 2021 që shumë këngëtarë kanë me bo, ato projektet e mija kanë me i realizu këngëtarë të ndryshëm. Dhe me thënë, nuk është se i bën vetëm për vetën tanë? Jo. Është tregu i tilë që se ta shumica producentave i bëjnë projektet ma herët. Edhe ta shvarët prej artistit i prezenton projektit, i dalon artistat. E qartë. Unë nuk i daloj artistat. Qatë projekt që e bëj, ka me bo për se cilin këngëtar. Kush do që i përqen, e merë. Edhe, tash jëm të pregadit me përfundu edhe një studio. Edhe me kismet zotit që presoj tja fillojnë punoj me dhe kongë. Po, mirë po, kur jemi të ekpunimi i kangëve, cila është pjesë ma e vështirë? Do me thënë, ose ti inspirohesh nga teksti, apo para prakisht e bë një vi melodike, pas ta i përshta tekstin, si bëhet, si me në gjohet? Unë zakonisht fillimisht mirë me tekst. Pas ta i tekstin e kompletoj me muzikë, normal, inspirime, duhet njëre gjithmonë me pas motivime, inspirime, edhe unë marë inspirimet ndryshme. Nuk e kam diçka të veçantë që me cikë, po inspirona në shumë gjana. Inspirona një jetën e përdiqme, inspirona me një lokal të pikafe, inspirona shumë gjana. Kështu që zakonisht tekstin e bëj fillimisht e pastaj elaboroj so ma shumë edhe videj një përfundim që edhe muziken edhe instrumentalin. Edhepse është punë këtë gjaj fështirë, nuk është punë e letë me u përfundu një kankë, lypë shumë angazhim.
Po kur është një projekt i mirë, ja vlen me punu. Faleminderit Fjolla, edhe ne të përshëndesim, përshëndetje për Rolandin, suksese gjithmonë, Betim Krasniqi. Faleminderit. Faleminderit shumë, faleminderit Betim. Mirë, tani jemi në atë pjesën të paktën për mua si drejtues i gjurmët më të rëndësishme, për me falenderu zotri Mehmet Prishtina dhe kompleksin New Prishtina Residence, e cila ofron shtëpit dhe atë me certifikat pronësie, gjendet në kilometrin e parë në aksin rrugor Prishtin-Lipjan, për ndryshe New Prishtina Residence me shtëpit e tyre ofron rehati, siguri, janë shtëpi fantastike, janë 6 lloje të shtëpive, të gjitha të mobiluara, kështu që pa tjetër, nëse asgjë tjetër duhet t'i vizitoni në vendin e ngjarjes për të kuptuar që unë po e them një të vërtet. Faleminderit gjithashtu edhe sponsorëve të tjerë të cilët janë duke mbështetur Alpsen dhe projektin Gjurmët. New Prishtina Residence. New Prishtina Residence. Bëj zgjedhjen e duhur për të ardhmen e familjes dhe përjeto siguri, rehati brenda ritmit dinamik të qytetit. Lagja më e re dhe më e afërt nga Prishtina, vendosur në tokë me pronësi të përhershme, 6 tipe të ndryshme të shtëpive me arkitekturë moderne e funksionale, rrethuar nga hapësira të gjëra dhe rekreative. Shtëpit janë me materiale bashkohore nga prodhues më të njohur të fushave përkatëse, dysheme e parket, ngrohje, ftohje, termopomp, sistem eficient e komod, izolime termike në fasada e kulme me koeficient U.2W metër katror, dritare PVC antracid me 3 xhama. Eksploro të gjitha mundësit që Priam Village i ofron, shtëpi në tokë me pronësi të përhershme, 4 kilometra afërsi nga Prishtina, stil i mbyllur, banimi me siguri 24/7. Projekti i shtëpive është unik në rajon pasi që ka respektuar në përpikmëri orientimin e shtëpive me djellosje e izolim për dhomat e ndejes, gatimit, fjetjes. New Prishtina Resident. Kontakt www.new.biz. Në dispozicionin tuaj numrat e telefonit Kosovë plus 383-49-888-872, Skandinavi plus 46-707-833-372. New Prishtina Residence. Dreams come true. Aty ku ëndrat bëhen realitet. Gëtimet të juaja fillojnë për mes nesh, vetura ekonomike dhe vozitje e sigurt, që nga qasti zbritjes direkt në vetur. Share Express ju mundëson tërheqen dhe këtimin e veturës në aeroport. Rentakar Share Express ofron mundësin e zgjedhjes e veturës, duke filluar nga ato ekonomike deri tek ato luksoze. Gjithashtu ne kemi një infrastruktur të shkëlqyër e cila bazohet në një shërbim 24 orë në ditë. Urdhëroni tek Share Express, bëj maksimumin të ofrojmë klientëve tanë shërbimin më të mirë dhe të plotësojmë nevojat e tyre. Me të marrë me qera një makinë, ndihma 24 orë dhe 7 ditë në anë të rrugës është ofruar gjithashtu, që do të thotë në rast të ndonjë problemi teknik të makinës, juve do ju ofrohet ndihmë. Shpenzimet e këtij shërbimi tashmë janë fillimisht të përfshira në çmimin e qiras. Në çdo kohë Share Express është në shërbimin e klientëve. Gjendemi në aeroportin e Shkupit. Kontaktoni Bashkim Hoti në numrin e telefonit 0046 707 833 372 dhe në Facebook Share Express Skandinavi. Teleshikues të dashur, ja ku jemi bashkë, u rikthyem në pjesën e dytë. I ftuari im sonte është miku im, artisti Roland Mullaavda, përndryshe këngëtar, instrumentalist, gazetar, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Mustafa Ugur Gonulal, urime pavarësinë e Kosovës, të falë nga Turqia, faleminderit shumë, urime edhe juve. Ju përshëndes nga Hamburgu, juve zoti me Zahir së bashku me stafin tuaj dhe një përshëndetje artistit Roland Mullaavda. A do të na këndoni ndonjë këngë zoti Roland? Zahir Sadbere, ma more fjallën prej gojës dhe e di si themi ne i këtu në Kosovë, në Ravec, po dojshe me ma ongër halvën, po ishala pas të djetave të mija. Tani nuk jam i gatshëm për halvën.
A do këndojmë për mërgjimtarët tanë, ata meritojnë atë shumë, por që të pak të një refren të ndonjë këngje për t'i knaqur zemrët e tyre. Pa tjetër, pa tjetër, edhe unë i përshëndes, i falenderoj shumë, po e kënojmë një këngë, pak po e lidhëm me grybet. Kuru këtheva, o prej gurbetit, vashën ti me shkova ta takoj. Më tha nana e saj djaloj shkrete, ajo nesër në tjetër fis po shkon. Nusen s'dua ta takoj, kam frik lotët më tradhojnë të ndrojnë, për qafim s'duron tjetër shpirtim t'i gjuflako. Shpirtim, ku shemba në dorë bajrakun, zemrës ja, helmoj gjakun, më tratoj vasha me shokun tim, sëmbeti tjetër, veç rakia, miku im. Unë gjithmonë emocionon, tër këtë, nuk e di, unë nuk jetoj në gurbet, pse po ndodh kjo, po nga që kam shumë miq andej. Mbeta tek pjesa ndoshta të cilën kisha dashur me elaboru pjesëmarrja jote në për disa televizione goxha eminente dhe disa projekte të cilat kanë bërë buj atje ku ke qenë. Unë nuk dua t'i përmend, do na flasësh ti. Më fol pak për këtë eksperiencë tane. Sepse the, pak të qartësohen gjanët me muzikën, do i rikthehem kësaj fushë prapë. Kam punuar në televizione të ndryshme, kam pas emisione të ndryshme, storie, s'po i cekje me emër televizionet, po shumë shpejt, po e japë për herë të parë këtu, shumë shpejt do të filloj edhe projekti im që e kam realizu vetë. Është një projekt që do tjetë i përzin me vlogs, këta që janë këto trende, po brenda vlogut do tjetë edhe emisionet ndryshme me artistë ndryshme. Zakonisht, ma shumë kam ju përkushtu artit edhe muzikës, sa ajo është pjesa ime pak ma. Ma, do tjetë me mjusafir? Po, me mjusafir do tjetë. Do të kemë mjusafir të zhondrëve të ndryshme të muzikës. Po, pse jo ndoshtë edhe politik, por jo, edhe politikan, por jo me folë për politik. Aha. Politikan me na folë pak ma të hapëm. Do më dhe në diqka ma gjallë? Po, ma gjallë. Dhe këta politikan pas ta edhe të këndojnë, pse jo? Oj, ta shë në mësu me pa politikan të këndu. Se kena shumë problem. Ndërkohë që kur jemi tek politika, me gjithse nuk e kisha në mend, këtë pytje ti ke qene dhe aktivist, gogja i zëshëm i LDK-s. U befasove me rezultatin? U shgënjeve? U dëshprove? Partia duhet edhe në të mirë edhe në të keqë. Ajo nuk diskutohet, por që... Ndoshta u konë hajrë, që shi thojmë gjuhën popullore. Po të? Ndoshta u konë edhe hajrë, po... S'po foli shumë për politikë, e mira e të mirës është që popli me pas standart mirë edhe mu dhe heqë prej njerëzve zëtë për këtë punë. E di pse të pyta këtë pytje, sepse unë të pakten nga këndë vështrimi im, gazetarët, këngëtarët, instrumentalistët, dhe më thënë ata që janë ftyra publike që gëzoj një reputacion të themi në artë, si ti që e i kompletuar, nuk arrit kuptoj pjesmarjen e tyre në politikë. Nuk mendon që kjo mund tjetë penalizim për shembull nga militantët e PDK-s, AK-s, VV-s, Nismës? Jo, pavarësisht kësaj, edhe unë kam qenë edhe më herët në disa statuset mija, edhe pse jam muzikant, edhe pse jam gazetar, të drejtën për me kom pjese politike se kam besi. Unë edhe se cili prej trive, nëse unë e tash si artist nuk mirëm të pakten me përmirëqenjët poplit, nëse artist tjerë nuk mirëm me politik, atër du të më marë dikush. Unë e jo, a jo, ky jo, dikush du të më marë ma atë pjesë. Kam pas kritika shumë për këtë pjesë, s'ma merë mendja që penalizohet dikush
në pjesën profesionale, shembull në anën e muzikës, për shkak një bindjes politike. Edhe pse sistemi i tonë në Kosovë është i tillë që shumica e gjonave po bëhen me politikë. Nëse je pjesë e këtij subjekti, mundesh me fitu. Nëse si je pjesë pune, nuk shkoj asnjëherë me atë qëllim, nuk është interes si jem të përfitoj për politikës, as nuk e kam pas interes asnjëherë që me u bo diçka në politikë, po interes si jem është që të paktën me kontribu në zhvillimin e vendit tonë. Me dhonë hapsi rinis, normal rinia, duhet me umarë pak edhe me pjesë, për shkak se sistemin a është imponu i tilë, që duhet me umarë pak me politikë, jo politikë ekstreme, normalisht kuptohet ajo, por duhet me pas një qartësi për vetën, për jetën e vetë, për jetën e rrethit shoqënor. Mirë, kjo është edhe impakti si fytyrë publike, ndoshta ata followers apo si është kanë. Deri sot nuk e kam pas atë problem, po tash e duhet të sti. Përshëndetje kolegë me Zahir Haxhia, Orhan Azemi, falemderit shumë, përshëndetje për zemër ty, familjes dhe gjithë shqiptarve në Belgjikë. Senat Shehu ju përshëndes me Zahir, po ashtu edhe Rolandin suksese, falemderit shumë dhe një përshëndetje për Zahir Brikena Qama, Mikeshën time, poetën e dashtun dhe presidentin e lobit Euroatlantik Shqiptar. Përshëndetje miku im i nderuar me Zahir, si dhe mysafirin tuaj, njëherit edhe instrumentalistin e grupit tim Rolandin. Fitim Kryeziu, faleminderit shumë Fitim, përshëndetje për zemërt edhe për ty, dhe suksese, lumi ti me kon kipur. Faleminderit, të përshëndes shumë dhe Fitimin bashkë me këngëtarën e menjërë të komunës tonë Mimoza Kryeziu, se harrova me cek i kërkoj falje, harrova me cek më herët, kam edhe bashkëpunim edhe me Mimozën, edhe në sezonë edhe jashtë sezonë. Ndryshe, kur jemi tek Fitimi, duhet theksoj ma jashtë, në fakt, edhe në Radio Start, kemi pas ne disa bashkëpunime dhe përbën një punë shumë të mirë si DJ, Fitimi, ose e ka bërë, më mirë të themi. Po, të fundit ma shumë e menaxhim, po mirë. Ma shumë e menaxhim, përshëndetje. Përshëndetje, Rolanda, mund të bësh dallimin mes muzikës dhe gazetarisë në fillimin tënd, të cili profesion të ka pëlqyer më shumë, apo të themi e ke gjetur veten më shumë. Valerina Magjara, i faleminderit shumë, përshëndetje për zemër, edhe kjo një pytje gogja gazetareske, ku e gjenë më komod Rolandi veten? Instrumentalist, këngtar, apo gazetar? Është pak fështirë me ndo. Me ndasi me i vra. Me ndasi me i vra, e fort kjo. është pak e fështirë me i nda, për muzikë, nëjse, ma shumë është bërë profesion muzika në këtë ko, se sa gazetaria, po, s'pëdi, me i nda gjyë zemrë për muzikë, gjyë zemrë për gazetari, nuk muj me i nda. Mirë, ti e kja dashnin, ndoshta të njejtë për se cilin nga këto profesione, po që, ku ti je më rahat, ku të flenë shpirti më shumë më rahat? Normal, unë i du shumë këtu sikletet, streset, përvojat. Si gazetar, këm pas shumë përvojat ndryshme. Të fillu si gazetar politik, si gazetar i kulturës. I terenit. Ato avanturat, shpejt me mbri, nërar, ato sikletet, ato streset, e kanë atë bukurin e vetë brenda vetës. Po edhe muzika e ka një të mirë, po ma shumë që e gjej vetër është normalisht muzika momentalisht. Mirë, do flasim shumë për muzikën, përshëndetje me Zahir dhe Rolandit suksese, Luan Durguti, përshëndetje Luan, falemderit shumë. Ku është realisht muzika jonë? Ku jemi me kualitet? Kemi muzikë kualitative? Po, pa tjetër, muzikë kualitative kemi, por në urdosht në përstat pak me trek. Tregu ka elaborun ko pas kove, edhe ka ndryshur shumë gjana. Ta është turbofolki është pak ma in, së sa muzika e vjetër qëtare, që aje nuk harruat kur, aje është shumë gjana normale. Mungesa e orkestrave e ka bot vetë. Ta është shumica, ta është përshkojmë po krymë punë me një sint edhe jemi në regull, e maherët nuk ka pas këto. Ke pas në bas gitarën, e ke pas gitarën, klarinetin, komplet orkestrën e ke pas.
Por faj, tash po muna me lëm fajtor këtu askënd, se është i u qmimi që paguin për organizime festivale ose dasma ose sendeve. E ka bo, normal, orkestrat për i kthejen ko pas kohë, nuk është që janë hup krejt total. Është për i kthejen ko pas kohë, edhe po do të me njek edhe na si muzicien do të me ndjek tregun. Na që aty e kemi atë pjesën përfituese, po muzika e vjetër qytetare s'harrohet kurrë, ajo është identiteti i popullit tonë. Na, do të thënë, komuna jonë është e pasur, përmendëm Fitimin, Mimozën, Kryeziu, është Saranda Krasniqi, është Euta Gashi, janë shumë këngëtarë, Vadet Haxhi Mustafa, Qamilon Dozi, Ali Dule, Naser Dule, Vullnet Gjuniqi, Ardian Liman Mera, Labino Tregja, mos të haroj tani se ka shumë, kam Jemin Hajda, gjithashtu, kusht tjetër... është Visar Hajrullaga. Visar Hajrullaga, pa tjetër, dhe më tanë janë vëzrit... Haxhi Mustafa. Janë vëzrit Mulla Avda, Emiri dhe Fatmiri që janë po ashtu të themi instrumentalist Sunip Spahiu e shumë të tjerë. E kini menduar që, okej, okay, e kaluam ne këtë stresin me pandemin, këto po. Tubime na janë pamundësuar, sepse nuk jemi marrë me fushat, nuk jemi politikan, dhe edhe tre vete nëse kemi dalë, jemi dënuar, po që në kushtet normale ta gjadhëroni pak të gjithë të bashkuar, për të formuar, për të realizuar ndo një koncert, e kemi një stadium të mrekullueshëm, që këtë popull pak... Na i pastroni veshët nga tallavaja, nga këto gjërat negative që na u futën se si nuk e di, se unë nuk po. Merre me muzikë. Unë ta që i përmende, i kam shumë mishtë mirë, po mu për fatë më kara me punu ma shumë Prishtinë, edhe aktivitetin si muzikant e kam zhvillu atje pak ma shumë se këtu, mra vetë s'kohet e fundit. Normalisht na kemi bo edhe mramje për shef se shoshni jemi mbledhi, kemi shoshni shumë të mirë me gjithë prej këtyre muzicientave të Ravecit, këngëtare gjithë. Deri sot nuk është që është mendu më bo diçka e përbashkët, po tash na dhe edhe të një ide shumë të mirë. E kemi edhe Fatmirin se arroba po, Fatmir Pistën, po, pa tjetër. Po, është ide shumë e mirë, po është problem me u gjetë njëni me tjetërin, se cili tash i ka ato obligimet dikush atje, dikush atje. Apo mos është edhe në këtë muhabet sa marr unë nëse jam pjesë ati koncertit? Jo, nuk ma merë mendja, për qytet me kontribu diçka për qytet nuk ma merë mendja që asë njëni prej neve nuk kam e këshyrë interesin Fitim Prurës aty. Ma merë mendja, nuk e di, tash po flasë për vetën time, po flasë për vetën, qka do qofë që bo, që organizohet në qytet, nuk jam e interesum me fitu. Nëse është diçka për të mirën për me kontribu për qytetin, jam i pari që dalë aty. Për më vërsisht, tash jam mbledhen a nuk mbledhen, po unë jam i pari për me kontribu saj për këtë qytetit. Për më vërsisht qka. Edhe gjatë kohës, për e përmendi gjatë kohës pandemisë, më bashkë me Betimin Krasniqi, me Visar Herullagën, kemi pas provu me organizu një mbramje në midis qytetit, po me pas shikush prej banesave. Pa tjetër, pa. Po për fatkes në është anullu prej Ministris, Komuna Ravecit në ka dhënë lehen, po është anullu prej Ministris të Shëndetësis, edhe në ka dashë me anullu. Ma mërë mendja që gjithë janë pajtimit për me po organizime tila, po drejtësit nuk kena pas rast me realizu diçka tjilë. Mirë. Kure ke zbuluar talentin tënd në muzikë, në cilën mosh ke filluar të këndosh për herë të parë, Valerina Magjaraj, përshëndetje dhe punë të mirë me Zahir, përshëndese dhe stafin e RTV Alpse E, po ashtu përshëndese dhe mysafyrin me shumë tituj artist, këngtar dhe gazetar Roland Mullav dhe i dëshiroj sukseset të më të tjeshme. Zëti Shevqet Hoti, falemderit shumë, përshëndetje për zemër. Me gjitha e përmendëm, po për ta respektuar po, zonjën këndimi, të kujtohet mosha, kënga e parë, cila ishte? Me këndim, fillimisht kam fillu në shkollë filore, kam qenë në korin e shkollës,
Pastaj programet e ditës shkollës e kësi gjana kam qenë edhe si solist edhe vetë. Po, në shtatë fillim atë kohë nuk kam ditë me mendu për me punu seriozisht me punu saj për këtë anës këndimit. Edhe tash nuk është që jam i vendosu 100% për medalë si solist. Ndoshta, unë jam të kriju momentalisht projektet mija, jam të bo kongët mija autoriale, thjesht jam të erit bagajin tem artistik. Momentalisht jo që kam plan me u bo këngëtar i darsmave ose këngëtar i përkushtum vetëm këndim, po jam të mbush bagajin tem artistik. Pa. Kur jemi tek ky zhvillimi të themi i bagazhit, po e përshëndesim edhe Bledi Deliun, përshëndetje Raoveci me Zahir Eulen. Ky është Rolandi, nuk është Euleni. Respekt. Faleminderit shumë. Pikrisht e kjo pjesa kisha dashur me u ndal kur jemi tek zhvillimi dhe pasurimi të themi i CV-s apo i biografis. Deri tash ke realizuar dy single më duket, apo? E kam një kongë e kam kështu autoriale temën. I kam edhe një 6 projekte. Po flasë për coveras, po flasë për ato këngë 1 milion që i ke këndu, po këngë autoriale të tu. Është një për momentin, është një kongë që kam realizu para 2 viteve, po edhe një 5 ose 6 kongë i kam të gatshme veç me ulancu. Të cilat janë vetëm presin, do me thënë, dritën. Vetëm me ulancu, po. Jo rastësisht të pyete, sepse na është bërë shumë trendi ky të themi bashkëpunimi, po jo bashkëpunimi Rolandi Morisi, po dueti Rolandi Morisi. Pse bëhen duetet? Dhe çfarë mendon ti konkretisht për... Po, tash artistat e ri, po flasu në si këngëtari ri, interesin e ka me bo një duet, një bashkëpunim me një këngëtar që ka pak emër për me mafru ofër tregut. Ofër tregut. Edhe shumica e duetëm që bëhen shkoku i kësaj. Ka këngëtar shembull si vjet gjatë kohës vitit ri, kanë bo bashkëpunime të shumëta, po e vazhdojnë bashkëpunimin e tyre dhe ndarëcme. Shumica këngëtarve që po flasë për muzikën popullore, që bëjnë duetën që të viti 3 e këto gjana që janë të festave, ata i bëjnë për bashkëpunim afatgjat, puna që me bashkëpunu edhe në sezon edhe për gjana tjera. Shumë pak, veç kongës bavitëse ka duete që nështë të bojnë pa në interes, nuk e di që është me spjegu këtë pjesën e duetëve. Do me dhe në ka di qka mrapa që mund t'jene edhe produksionet ato shtëpit. Po, normale, është që i bashkojnë. Shumica, po fullit ka ona muzikës, bavitës, ona muzikës, pak ma tre, janë menagjera që bujnë organizimet. Ashtë jënë bo dhe shumica e produksioneve gjirimeve, jënë bo vetë menagjera, kam bu një kanal YouTube, ka dhejës kanali, edhe i menagjojnë vetë këngëtarët, vetë të organizojnë bashkëpunime me këngëtarëve. Pa. Përshëndetje Roland, cili është artisti shqiptari preferuar Zoe Sonila Magjara, i faleminderit, thot ju përshëndes gjithë stafin, Rolandi e ka në gjenë frymen artistike, respekt, është miku im, psikologu Flori Jupët, cilin e përshëndes për zemërsisht, dhe ju uroj një natë mirë, e falenderoj gjithashtu që është bashkë me ne. Muzika Tallava. Ti e përmende, Turbo Folku na është bërë pak më i pranishëm. Kemi degraduar ne si shoqëri, nuk dim të bëjmë selektime. Pse është kaq popullore kjo muzikë? Me tregu drejtën edhe në muzikës Tallava nuk po më mja gjithë pikën. Nuk e kuptoj, së zdi nëse ka muzikalitet në atë pjesë. Tallava e s'ka muzikalitet. Nuk ka një element muzikor profesional. Nuk e ka ato. Nuk e di asy shka ardhë, asë të e ka ardhë, po vish pe di që po kërkohet. Është një zhëndër që po kërkohet në 80% më i me thonë, edhe në darsma. Është zhëndër që po kërkohet. Shpresoj, së po di, të ashtë cilë e ka... Pra është e imponuar, do thuash ne, si shoqëri, nuk është se... Nuk e di se jemi selektiv, se dim të aqmojmë artin e Mirfield. Po flasë, kënej, për këto pjesë...
të rajon e Gjakovës. Gjakova, Prizreni, Raoveci e kanë ende atë e kanë të muzikën qytetare të vjetër. Anë tjera kanë zhvillu në pak më shumë turbofolkin, Tallavaja tash ka hiqë gjithka. Në çdo pjesë Tallavaja është prezente. Gjithashtu një diçka tjetër ju artistët që po ballafaqoheni është e drejta autoriale, kur për shembull kënga e Rolandit përpunohet nga Morisi, nga Bajrami, nga Bashkimi dhe nuk merr asnjë kompenzim. Çfarë mendon për këtë pjesë? Momentalisht kompozitori i juor Florent Bashnjaku është duke u marrë, më duket që ofër 2 vite me këtë punë. Nuk e di sa ka arrit me realizu projektin, po e di që kam pranu disa e-mailë për Florentit, ai është i angazhum në stop. Po tash që të problemit e na është një përqindje shumë e madhe e artistave nuk pagun të atim. Edhe pa pagu të atim ti s'munësh me kërku as drejt autoriali as kërgjë. Edhe shumica po i largohen që asoj tash. Unë e kam të shfaq interes me njerë kër e ka bo si iniciativë kër e ka marrë Florenti, po nuk e di tash Florenti është kompozitori një që ka punu edhe për estrat, edhe për profesionistat të evropian. Florenti është baba i estrates kosovare. Jo, veç për kosovare, ka punu edhe për artista evropian, ka punu kange, projekte shumë të mëdha. Po më duke që është i vetëmi producent që nganë Mas kësaj pjesë. Po, mas pjesës për me ngrit një artist, me mbrojt një artist që që i ka hije. Po nuk e di sa është realizushme dhe nuk kam pas kontakt që një kod gjatë, po nuk e di sa është realizushme kjo pjesë. Ti përmende disa emra, nuk duhet këtë emra, pa si qëndrojmë me zërë, me kualitetin, qoftë këngëtareve, qoftë këngëtareve. Estrada shqiptare ka zëra potent, zëra kualitativ? Ka shumë. Po ka edhe prej atyne që me lek e kanë kap famën, jo që ka kualitet. Ku me di qka? Jo shumë, po du me thonë një 50%. Nështë ashtë deklaron pak... Shumë shikohen se sa dhe gjohë. Nështë ashtë pak deklaron të rëndë për dikënd, po 50% që estrada me kualitet është nërë zero. Kom pas rast me punu me shumë këngëtarë që jenë emna, shumë emna të mëdhaj, që na i cilësojmë si emër i madh, po kualiteti muzikor është nër zero. Do me dhenë kur bëhen këto live? Po. Te live-i, po foli vishë të pjesa live-i, se me kompjuter kënojnë krejtë, se kanë shumë problem. Edhe unë jam shumë i mirë me kompjuter, po për live aty pak problem. Disa herë përmende këngën zbavice ose atë argëtuese, kemi nduar që edhe të këto të themi projektet të eksplorosh pak, të bësh pak eksperimente, apo i qëndron besnik, fanatik, asaj fushë këngës të themi të bukur, populore, autoktone shqiptare? E thoshtë edhe ma herë, tregu për na tërhek shumë. Po na imponon tregu me dalja dhe jashtap vetës. Edhe jam duke i punu disa kongë komerciale, që nështë element muzikë populore ka shumë pak, po jo pse du unë, jo pse e kom unë për qefi, jam të bo pse tregu po e kërkon ashtu. Edhe na du të me vrapu pas tregus, nuk vrapon tregu pas neve kur qysh. Po mirë, kur jemi tek tregu, prapë duhet të ndaloj, po flasë për Rolandin, pasi atë e kam, nuk mendon se po e dëmton në një farë forme kulturën atë tonën vetëm për këtë përshtatshmëris të tregut, sepse edhe ju instrumentalista, kompozitor, krijues, keni nga pak faja, po jo? Nëse ju nuk e marrë një timoni në duar për të bërë këtë selektimin ose ndryshimin. Unë ndoshta jam ma i riu për kësaj pjesë. Janë shumë para me, jo shumë, po me qindra jam para meje që e kam bo këtë këthim. Po pra, këtë shishmash. Po. Ashtë që kam bo ata, unë po duhet. Ti veç je duke i përcjel. Po duhet me i përcjel. Po duhet me i përcjel, nëse dënë me mbjetu. Se koha është e tilë, nëse cili punojnë për përfitime tona. Ta shune e du që tu me zemre, du muzikën popolore, shqipë me bo e kretë.
Po aja tje për para që më shikon mu është pak, po kërkon diçka krejt tjetër. Edhe mu më duhet me ja servu dëshiren që e ka aj. Nuk mu me servu dëshiren që e ka mun asë për dasmor, asë për trit me një koncert, ose me një mbrami, ose me një diçka. Duhet me servu qka ato e knasë. Pa. Nështë ta unë se du heq, po ajnë dijet mirë më ato. Të është bërë parës edhe një pyetje, sepse po thu unë e du me zemër. Ka ndo një këngëtar që e veçan, që e don me zemër, qoftë këngëtar, apo qoftë këngëtare nga emre shqiptar? Po tjetër muzika popullore Shqipe ka humb një doa jenë të madhë, është Ismet Peja. A i ka qenë dhe du të mbetë gjithmonë një prej këngëtarve, një për zërave më të mirë të muzikës popullore Shqipe. A do të mbetë gjithmonë një preferuari. I yti? Po. Po nga emrat e këngëtareve? Këngëtare zonja Nexhmie Pagarusha, që kalon shej. Mirë, ta janë të themi pionerë të muzikës tonë, po ata që i kemi në jetë, që janë aktivë, që këndojnë... E ata që i kemi në jetë nuk po guxojmë. Ose vetëm pak, kemi një Ismet, një Nexhmie, momentalisht në skenë, të cilët janë aktivë, të cilët këndojnë? Ndoshta Ismet e Nexhmie jo, po... Hmm. Po e veqoj një këngëtar është Linda Hakaj. Linda Hakaj, okej. Okay. Po e veqoj Linda Hakaj, ajo është kristal këngëtare. Është një prej këngëtareve më të bukura, më të pastra që ku mujtë me dëgju dhe i sot. Po veq Lindën, po e veqoj. Nështë asë më marim për të marrë këta qërtë. Tani edhe ti si këta politikanë për përbërshata, ndoshta asë më marim për të marrë dhe qysh me e vequ. Po është problemi që nesër mbjen me punu. Me shumë këngëtarë, po pra, edhe është problemi pëse nuk më the, pëse nuk e the emrin tëm. A ti e ki përmend Lindën, po, pëse nuk më përmend emrin, po pëse është e mirë. E kështu është e strada, kështu është muzika. Pëse ja bune like, aso e s'ma bune mu. Pëse e shpëndave kongën e soj, s'ma shpëndave kongën të. Se pa më varsishëm se. Ua, e këtë nuk e kësha ditë që që nuk jam këngëtarë. Do këtë prej jashti, do këtë shumë mirë, më nënda e strada. Domthon, estrada, brendësia e estradës ma kujton atë filterin e Instagramit, ë, kur del në foto, bravo. Wow. 80% e ki ashtu. Dhe gjithë ta bëjnë, "Wow, Morisi, si ka mundsi ti 50 vjet filterin po e përdori?" Dhe ata jesin, nuk kam pyetje tjera. Është një dreshë i madh, po Messi ka qelluar shumë i madh. Edhe s'po mund me gjetë dreshin. Është shumë problematik, është shumë problematike e madhe. Ka shumë kësi gjanën në mërënda. Pa. Do flasim për projektin tëndë, sepse ishte intriguese, projektin televiziv. Do të kesh kanalin tëndë televiziv, apo ke njës biseda me ndonjë medium, me ndonjë televizion? Ku do transmitohet? Kom fillu momentalisht bisedat me televizione, por ata po e lypin se cili televizion që po ja tregon projektin, po e lypin si projekti brendshëm i tynë. Aha. Unë jam të dosh me realizu si projekti jashtë, më është projekti jam. Okej. Jam të realizu në komplet, mu thjeshtë më duhet transmitimi. Okej. Interesit tynë nuk është transmitimi. Fillimisht nëse nuk zhejë një marveshje me njënën për këtynë televizionën, nuk për i përmendim e amëna që jam të, që jam momentalisht në biseda, kam plan me punu vetëm e YouTube, momentalisht. Nështë ta është, YouTube-ja është ma e fëqishme se gjithë shka për momentin. Industri ma të forë që YouTube momentalisht nuk ka. Po, ta është problem se 80% i televizioneve private, po më lipë kusht mu shembul si Roland, që po e fillojnë një emision prej zeros, më lipë kusht si me lipë një gazetarit, që është që 20 vjetë, që është villu me karierë, ka e amë, qka do që të bëni dhejës, e i njëti kusht është edhe për mu edhe për ata. Kështu që e kom bo plan pa më varësqisht pranojnë nëse jo televizionet, unë e kom e që drejnë fund këtë projekt, edhe pse projekti ka pas me fillu prej datës një janar, po janë ato ngecjet e vogla, po kur të fillon, le të filloj me emër temin, pa më varësish krejt, me gjithë forcat e mija, me fuqit e mija, ndoshta ndërkohë dhe të realizohet. Po mirë, kur jemi, sepse për ta realizuar një projekt televiziv, pa tjetër duen bashkëpuntora, po jo, është ekipa kameramani, e nuk e di, a i mjeshtri i tonit, i zërimit, ke ekip, ke njerës, të asistent? Kam kriju një ekip shumë të mirë, momentalisht, po pres me përfundu realizimi e misionit parë, pas ta i prezentoj me ekip, me bashkëpuntor, sponsora, me gjithat. E po, bukur, do na këndosh edhe një këngë të
të knaqemi të zhytim, po jo si si atë pak të dhimshme, diçka pak shtu. Po e kënoj edhe një kongë për gërbeqarë, se alpësej ndishtë dhe mërgjimtarëve tanë. Erdha nanun nga gurbeti, për me t'pa o moj me sy, a i mjeri qvar më gjeti, kishe mbyllu në të sy. A i mjeri qvar më gjeti, kishe mbyllu në të sy. Në naime, mos më le muj në vetmi, ti po flen muj në nëhije, e do kthehesh për sëri. Është nga këngët më të bukura kjo e Selami Kolonjës, kushtuar balada e nënës dhe falemderit shumë. Që mua po kam përshtypjen edhe gjithë shqiptarve të cilët janë duke në ndjekur na i pastrove vesht nga to Italia, tararam. Po kom nevojë dhe unë shpesh për kësi gjona. Unë kam nevojë dhe... Si vjetë pandemija në kanë dimu më pasu. E pastru veshën për muzikës. Kur veshë përmende pandemin, sa të ka kushtu pandemija ty, si Roland? Qoftë në të themi në aspektin profesional, po edhe në atë material, ke humbur shumë, jam i sigurt. Normalisht, qenë pjesë e mbrëmjeve, shumë mbrëmje të dështuare. Si gjithë komuniteti artistik, muzikantat, këmëtarët, edhe unë e kom pas kogja një aktivitet humbun, Po shpresoj që tash do të bëhet pak më mirë, po shpresoj e kemi një shpresë. Të paktën unë kam punu edhe punë tjera, pavarësisht jashtë muzikës, po ka muzicient që veç prej muzikës janë të varë. Problemi kanë të ata. Po problemi më i madh, se ra kjo pandemije na mushi menë. Problemi më i madh që komuniteti artistik nuk ka ditë më organizu asnjëherë. Edhe si vjetë, kura pandemija unë ngritën një protesta, jështë protesta, nuk e mujtë me i bo bashkë. Se, po e përmendi, Labino Tajiri ka ngritë za sa ka pas mësi. Ka organizu vetë protest, nuk kanë shku artist. Afri Muqici ka organizu vetë protest, se cilin krytë vetë. Momentalisht, une nuk e di që egzistën në i komunitetë, se në i organizatë, se në i shoqate artistave, muzikëcientave. Edhe nështë kështu jo të bashkum s'kena mujt me bëku gjo, pa më varsisht protestav gjonave dhe normalisht shëndetje është para gjithave edhe qka hup të mësu këtheft kanë thonë, kështu që i shola kjo pandemi shkon edhe këthejemi normalitet, se kanë diku jo vështë të këne, po edhe të gastronomia edhe të salat e dasmave edhe dhe bëndën ka prek gjdo fush të jetës. Po, vetëm dëmtime normalisht nga shumë dhaja. Për se cilin prej neve, ka dikush ka investu diçkat madhe, tu e masat mendjen që vjen sezona e kry, po ka ndiku jashtë zakonisht shumë. Po, pyetjen zotit Roland, qëfaru mungon këngëtarve tanë të kësaj kohe në ultimin e tyre të këngës? Shumë gjana i mungon. Shumë gjana. Na i numro 3, pëndryshe Zoen Satbere dua ta përshëndes për zemërsisht bashkë me shqiptarët e mi në Hamburg, ajo është një mësimdhënëse e cila është pjesë e Ministrisë Arsimit në shtetin Gjerman në Hamburg dhe përbën një punë fantastike, unë kam pas nderin ta kam në emision, kemi fol edhe për kualitetin e mësimdhënjes Arsimit këtu e andej. Ti nga këndvështrimi ytë, qëfar u mungon? Zëri, një këng, një hit, daljet të shpeshta, shanset për dal? E para e punës do të më mësu me dal me kënu dveshën. Dveshën? Kjo ishte super. Mos me qitë vete dhe e në atë pozit, mos të mgojët kënë nga vështë të më hecën klikimet. Dhe një përqindje shumë e madhe këngëtareve e kanë këtë problem. Interesi është, më shumë ka industri të klikimeve se sa industri të muzikës. Shumë më shumë ka industri të klikimeve se të muzikës. Momentin që një këngëtar qetë këngë në YouTube,
ty të vinë 50 oferta, vish për këtyne të shumiren me blerje të klikime pa, me gjanë. Pa, pa. Duhet me më mësu me vlerësu kualitetin, edhe kreativitetin, që ka shfa që e kong një mesaj të mirë me e pas me atë kong. Edhe treta, më rëndësishme është që ajo që je njëtën reale, më bua dhe njëtën profesionale. Modestia, thjeshtësia, edhe njerës me të njoftë që shpëtëshojnë në ekran, jo me të njoftë njerës fake, falso. Bledi po thot pyetë Rolandin çka po thot për ekipin, klubin e basketbollit të Rauvecit. Shumë fat në sezonin e arshëm. Çka po thosh për klubin futbollist basketbollist? E kom djeg shumë edhe jam shumë krenar për ata djem. Jam shumë krenar për kryesin. Ata që e kam prodhen këtë pikë për Rauvecin se kom qenë edhe kritik ndaj këtyre. Prandaj Bledi. Për atë arsye, kom qenë kritik ndaj klubit. Për të vetë më në arsye se prej një nëllësie shumë të mirë, e më rëni të porë dhe shumë të keqe. Mm-hmm. Edhe ajo gjithmonë ka një arsye. Edhe kam cekë, po punën që është të e bu kryesia, se edhe qyshe kam bu kryesia parë po flasë, edhe tash kjo që po e vazhdojnë, është jashtë zakonisht krenare për qytetin tonë. Rauvecë e kanë gjallë basketbolin. Jo, basketbolin jetën tonë, jetën e të gjithë neve. Pasi kem këtu, po foli e kanë gjallë basketbolin Kosovë. A janë të pak të ata që sot po e vlerësojnë kualitetin e një artisti? Dhurata Kelmendi, unë nga që Rolandin e kam mik, po e marë guximin që edhe unë ti përgjigjem. Jo të pakt, po kam frikë që nuk ekzistojnë ata që e vlerësojnë kualitetin e një artisti, edhe këtë kam parë pikrisht në, hajde të themi, në emisionet, në programin Gjurmët, domethënë me personazhe, unë marë një të ministrisë X shteti, i cili fletë për një problem madhor dhe aty ka shumë pak njerëz, ndërkohë që marë një dikë, kukunon, po më dhe mi disi, dhe unë kam shumë njerëz që e shikojnë. Edhe shpesh kam diskutuar me bordin, dhe më dhenë me ekipin e Gjurmët, qëfar po ndodhë me këtë popull, qëfar duhet bëj? Mëzval duhet ta kam Linda Morinën që ky njerë, dhe më dhenë këta njerëz të organizohen dhe ta shikojnë Gjurmët dhe Alpsejen. E tha edhe miku im, ne si shoqëri, jo të gjithë, kuptohet, por që pak kemi degraduar, sepse na është imponuar për të mbijetuar edhe ne të bëjmë këto kompromise, të dalim edhe atje ku s'duhet të dalim, sepse e fundja fare ne duhet jetojmë, ne duhet frymojmë, ne duhet fitojmë, që mos t'jemi mjëftu ja që i mërgate, sepse edhe ajo u lodhë me neve, duke në ndimuar, duke në mbajtur, duke kontribuar për neve, ndërko që me kualitet, me prurje, me cilësi, nuk arim të mbjetojmë. Dhe kjo është defekt i yni, sepse ne jemi ata që shikojmë, përcjedhim, klikojmë me këto lojgjëra. Roland, a janë të pak të ata që sot e vlerësojnë kualitetin e një artisti? Durata? 80%. 80%. Po, e përmendë, ma herë, së përdu me përmendë pak prapune se tu i dhëmë vëmendje njerëzve që nuk kanë asë një loj materiali, asë një loj elementi për mishfaq publikut për para, të marim vëmendje të jashtë zakonshme. Qëfar duhet bëjmë ti në aspektin muzikor, gazetares, dhe unë si përfaqësue si një medium? Momentalisht, ose duhet mu injëru njerëz pa asë një element, artisti, qoftë politikan, qoftë qka do koftë, po i për të pësir e jashtë zakonshme njerëzve, pa asë një loj, se është ajmë lef i brengshëm, po i për të pësir njerëzve shumë pa nevojshëm për media. Vetëm për 3 cent klikimi, 2 cent klikimi, so kushtëm. Po i për të një apsir maramence, televizionet më të mëdhaja që egzistojnë, edhe televizionet qytetërore. Po pra, për ata po flasë. Edhe televizionet qytetërore po japin hapsir. Po di nuk i që kam i kalzu astrive, s'ki jas mesaj në atë emision, s'ki jas thjesht po rritë të shpia, po pi qaj, pi qes duke kjeri ka për para edhe për këshyri po keshna, pa ligë dhe s'pëdi jas vetë për çka po keshna. Pa,
Se po shkon ajo për merr një lukë pa han borra si te pema. Edhe po të zdi, abdin është diska e... Pa. Sermedi, përshëndetje, faleminderit shumë. Përshëndetje nga Ziko, Rolandin, uroj suksese Musli Thaqi, faleminderit, faleminderit nga të dy të respekt, faleminderit edhe ty Dhurata, një natë mirë, ty dhe gjithë shqiptarve atje në Gjermani. Do ndaloj pak edhe tek edhe pak minuta, me gjithë se koha e regullt në ka ikur, se këtu minutat fluturojnë. Tek ato këngë, ti the, arritë të inspirohem me një kafe, duke pirë kafe, duke parë ndonjë program apo gjërat të tjera. Mirë po, te këto krijime, ka biografi aty, ka dromca jetë të Rolandit, apo inspirohesh, nuk e di, nga një program i Morisit, nga një këndimi i Dafinës, i Betimit, i Mimozës? Ai që e bën këngën vetë, sa herë që të thotë, nuk ka kur gjithë bëjmë mu, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Është e pa mundur ti mos me shfaqë të pak të një reshtë që ka të bëjmë ty. Normal, po foli për krijus që i bëjnë kongë për vetë i vetë. Pa tjetër. Është e pa mundur. Nëse nuk njësë është prej vetës, mundës me bëjmë për tjetërin kur gjë. Ka shumica këngëtarëve që bëjnë kongë, ata e tregojnë temën direkt, normal temën e njësën prej vetës. Se s'mundës me ndjeti kongën, më vishë pojnë studio për kënaj. Pa për jetu diqka prej asaj kongë është e pa mundur me qitë. Ne e përmendëm pak që asë të më herët është nga këngëtarët më të mirë. Të gjithë janë të mirë, po pak të në kjo qytet që ka, që Amil Ondozi, po në shkruan përshëndetje për dytë, jeni të mrekullueshëm të dytë. Faleminderit, Çamko. Respekt, faleminderit. Përshëndesim shumë nga krye qyteti i Rushit, shumë shëndet dhe uroj që të kemi në këtë studio dhe të flasim bashkë. Edhe një gjithë pak të në unë si shikues që kam arrit të shoh, është kjoj bashkëpunim mes një këngëtari popullor dhe një hip-hop-histit apo reperit. E ke menduar këtë gjë edhe ti, si duket kjoj loj bashkëpunim? E përmenda ma herët, edhe unë jam të pregatit që a komercialit një diçka të tjilë. Aha, okej. Trendi. Trendi. Faleminderit Ermal Fizullat e ka bu trendin ai fillimisht. E se ka pas meda para 15 vjetë me Geto Arselimi, Geto Gjizit. Samir, po duke është pasës dhe... E kam pas këto, po. A më është sende mirë kjo? është sende mirë? Po, është shumë sende mirë. Se, kur të shkën me një koncert, normalisht koncertet në diaspor, kanë edhe populore, kanë edhe kësi. Edhe këta kanë arritë me bu një farë mixi edhe me fitu për veti, ma shumë, reperat, kanë atë stilin e vetë. Por, se cila muzikë që buhet mix? është një krijim të rire, është diçka e bukur. Po nështë ajo me kalu shumë banalitet. Mirë, tani për të bëj një pyetje veç të lutem që më përgjigjesh. Ka këngëtar ose këngëtare me cilët pa marë parasysh shifra, shumën e parave, nuk më duhen emrët. Veç, ekzistojnë të tjithë këngëtar që s'kishe me bashkëpunu asë njëherë? Po. Ekzistojnë? Po, është. Ekzistojnë këngëtarë. Ke patur emra që i ke refuzu, që tu kanë drejtu, i ke të njo falemderit? Edhe do të vardej me refuzu dhe nëse më besë pa bukë. Po, ka. Nuk janë shumë, po që ata që janë njënë. Tani, edhe një, do më dhënë, egzistojnë? Po, po, po. Ka ndodhë kjo? Nuk është vetëm të une kjo, ka shumë njësë që vijën e kuqe. Ka shumë njërë se kam po. Tani, tema e fundi që duhet të elaboroj pjesën e studios, të jam duke punuar dhe shpresoj që ajo të përfundoj. Studio do tjetë në Prishtin, Ravec? Po, në Prishtin. Do tjetë një pjesë e studios do tjetë në Ravec, që se zakonisht du të marrë dhe kam familjen këtu, dhe kur të vi këtu e shfridzoj kohën, sa jam këtu e shfridzoj me punu projektin që kam atje. Pjesën matë madhe do të punoj në Prishtin. Kjo studio do tjetë vetëm për nevoje personale, për ti punosh, apo do kjetë bashkëpunime, për shemull, nuk e di unë dhe Bajrami, supozoj, jemi të interesuar të bëjmë një këngë, e kemi një studio pak me të njofshëm, pak ma lirë, edhe unë dhe Bajrami bëjmë i të famshëm, dalim, këndojmë. Jo, studion do me pregaditë normal për me punu për gjithë, edhe për vetën, edhe për këngëtarë tjerë. Prishtinë, për arsye se shumica e punve qarkullojnë aty. Unë e kam kriju tregun tem atje, edhe kam kriju aktivitetin tem e kam zhvillu atje. Po edhe Rahovecin e kam lanë pjesën e studios këtë në Rahovec, që kur do që t'jam këtu, do t'mire me punë edhe këtu.
Tani janë duke na ndjekur vërtet shumë njerëz dhe ndoshta dikush prej tyre, ndonjërit prej tyre i intereson edhe kjo pjesa. A është i shtrejt Rolandi? Për shembull, me të marrë ndarsëm, unë e kam këngëtarin, duhet instrumentalisti. Gjithmonë si pas mundësive dasmorit. Ua, sa bukur. Kur të mfton një dasmor, nuk jap çmim fix. Prem, jo. Mm-hmm. A i ke mundësit, si i ke mundësit. Me këngëtar është qëtër mabet. Po këngëtari është puna tjetër, me këngëtar, unë po flasë për atë... Se janë isin me më thirë telefon, më thoi, si ku mundësit me të pagu. Me këngëtar është qëtër mabet. Po. Po me, kur të më thirë direkt dasmori, normalisht që shkoj me mundësi minimale, nështë edhe shkoj hiq, pa kur gjë shkoj mi kry pun njerë. Nëse më thirë dasmori është fjallë. Ka, se ndodh shpesh që ka evente tila që ndodh shpet e shpet një mbrëmje familjare një diqka, a mund është marrë dhune e kam këngëtarin nëse diqka tila. Mirë është me bo mirë, anëvërsisht. Ky është një virtyt që unë tek njeriu e qmoj dhe për këtë vlerësoj, dhe me thënë, kur shikon atë anën ekonomike, dhe me thënë të dasmorit, po... Tek populli është një frazë që unë e qmoj shumë. Tek i pasuri, knaqesh të këqyrë. Tek i varfëri, knaqesh të knaqë. Po. Sepse ata që kanë më pak, gjithmonë kanë patur frikën mos të korritën. Frikën nga haku edhe gjithë këto gjëra. Ata që kanë shumë, ata nuk ja din hadhin tyne që s'kanë hiqë ose që kanë pak. Kështu që të përgëzoj për këtë dhe të komplimentoj. Në një të themi ardhme të afert, qëfar pret të ndodhë, me qka po merësh, je më shumë në Rauvec apo në Prishtinë, sepse po e përfundojmë këtë intervjistë tonën. Po mundohëm këtë e fundit që me majtë një balancë me disë Rauvec dhe Prishtinës. Për momente njëm pregaditit disa projekteve ko gjatë mira jashtë të emisionit, si këngëtar, po e pregadis, që shë thashtë dhe maherët, po e bëj një bagaj të mi për vetë, një CV, po e pregadis vetit për tardëmën. Kam e pru shumë edhe bashkëpunimet mira, jo vëzë vetë si solo, po edhe bashkëpunimet mira me këngëtar të ndryshëm, po e rem kohës. Pa. Unë të falemderoj shumë për minuta që mi fale, shumë i nderuar, shumë i lumtur, shumë i knaqur, që e realizuam këtë intervist, me gjithë se intervista është dasht realizohet ditën e heshtjes parazgjedhore, por që e tha Rolandi një fjalë shumë të bukur, nashta është hajrë, kështu që ndoshta është hajrë edhe aje emision që nuk është realizu për disa problemeve teknike që unë i pata, dhe nuk është realizuar. Krejt në fund për adhuruesit e këngës bukur, për miqtë tu, për miqtë Alpë së Es. Krejt në fund të jerim gati njëri tjetrit për ditë mira, ditë vështira. Të respektojmë njëri tjetrin, kjo pandemi na ka tregu pa ka shumë një farë rrugë ku duhet me u drejtu. Të boj mirë, tri mirë, pim qaj bashkë, bëjmë muhabet bashk, kalojmë kohë të mira bashk, mos e lejmë në këtë dynjë mos lejmë gjëra të këqija. Një mesazh shumë i bukur, por që unë po ta bëj edhe një pyetje. A mendon që pandemia ka arrit me na bë pak më të mirë si njerëz, pak më social, më bashkpunues, më të afërt, apo përkundrazi jemi bër edhe më të ftohtë se sa ishim? Patjetër, unë kam thonë 2020-a ka qenë shumë e ashtë për ndaj neve. 2021 tash presoj tjetë frym e hajrit, frym e mirë, frym e mbarë për se cilin për neve. Njëherë do të mësu me respektu njërzilakun tonë të brendshëm, pas taj personin për balë, edhe shoqërinë që në rrethë neve. Pa. Rolandi, falemderit edhe njëherë. Falemderit për fund, veç për juroj pavarësinë e Kosovës gjithë, për vjetorin e 13 gjithë shqiptarëve kudo që janë, edhe ty të falenderoj shumë, ishte kënaqësi shumë e madhe të jem pjesë e emisionit. Shumë falenderit.
Po pra mirë dashur, faleminderit edhe juve që ishit bashkë me neve, me Alpse, në televizionin e parë dhe të vetëm shqiptar në Skandinavi. Unë emrin tim dhe të Bajramit, i cili është në teknik, në emër të studios në qendër, në Suedi, në emër të studios këtu në Rauvec. Juroj natë mirë, juroj gjumë të rehatshëm dhe nesër, aqë sa koha e lejon, shijojeni ditën me miq, shok, familjarët, sepse është pandemia dhe nuk besoj që do të kemi mundësi të dalim, të frekuentojmë, apo për të festuar rrugve në për qytete. Nuk e di se si është në Europë, në Kosovë punët nuk është se i kemi mirë. Si do qoftë, unë juroj natë mirë, nesër, do mendojmë që pikrisht të flasim në lidhje me këtë pjesë dhe pse jo edhe për të uruar njëri tjetrin për pavarësinë e Kosovës. Natën e mirë.